درب المؤمن جنة. Në se të shëroj me dit se cila është e vepra me madhe me të cilën ju afrun Allahu subhanahu wa ta'ala sahabët ju afrun me një vepër që nuk shihej me sy, ajo shihej në zemrat e sahabëve. Kjo është përgjigje e dietarëve islam që kanë thonë se sahabët kanë realizue një vepër më të madhe të Allahu subhanahu wa ta'ala, e cila vepër i ka afru ata. Që ka thonë Imam Shafi'i, rahimahullah, ka shikua Allahu në zemrat e tyre. Ka shikua Allahu në zemrat e tyre. Ka shikua Allahu gjellera në zemrat e tyre. Dhe nuk ka pa në zemrat e tyre dashuri të kësaj dunjoje, as dashuri të ahiretit para dashuri së Allahut. Mos flasim për dashuri të ahiretit që është me shrua e lishme. Dashuria e ahiretit është e lehtëshme, ta veprosh një vepër për xhennet. Kjo është e lehtëshme. Por thot Imam Shafi'i, rahimahullah, thot nëse i sheh njëri u sahabët dhe cilën vepër më të madhe e pas kanë bërë ata, do ta shoh se Allahu ka shikuar në zemrat e tyre, felem yajid, dhe nuk ka gjet Allahu ndonjë dashuri për këtë dunjë. Dhe dashuri për çështje ahireti për Allahut subhanahu wa ta'ala. Për Allahut subhanahu wa ta'ala nuk ka gjë diçka për asaj. Vëllazër, kjo vepër është ajo e cila u ka hec veprat administrative sahabëve një pas një. Kjo vepër i ka bën sahabët të duhen shumë me zveti. Kjo vepër i ka bën sahabët që mos të nguron njani prej tyre kur të ndëgjën një fjallë të keqë për vëllohën e vetë musliman, e t'ja mbrojnë shpinën ati. Pas shpinën e ka mbrojnë vëllohën e vetë musliman. Kjo vepër i ka bëha ta vëllëzër që jo familjen të shikojnë vëllohën e vetë musliman, po kjo vepër i ka bëha ta që t'i shikojnë njerëzit edhe mrapa pas shumë viteve t'u alirojnë vendin, t'i afrojnë ato njerëzit, t'i afrojnë afër vetës, nga se gjyshin e vetë e ka pas afër për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për shkak dashurisë që kanë pas ndaj Allahut subhanahu wa taala, atë dashuri, dashuri një prej definicioneve që kanë përmend dietarët islam është ti lash dashirat e tua për të dashurin tënd. Ti lash dashirat e tua për dashurin tënd. Kjo vepër e cila është e pak në kohën e sotit të vëllezër. E pak në mesin e hoxhallarëve, e pak në mesin e thirrsave, e pak në mesin e punonjësve për islam, dhe e pak në mesin e muslimanëve të uzum, dhe e pak në mesin e xhamatlive, dhe e harxhume apo e mos shijume në mesin e muslimanëve, vepër e cila nëse nuk ekziston në mesin e muslimanëve, vepër e cila nëse nuk ekziston në mesin e muslimanëve, atëherë largohet dashuria Allahu subhanahu wa taala, dhe Allahu xhallahu nuk i shikon këto njerëz. Allahu subhanahu wa taala nuk i shikon këto njerëz.